Situata konfliktuale politike në Shqipëri ka shtyrë presidentin e parlamentit të Austrisë, Wolfgang Sobotka, të apelojë për dialog. Në takimin me kryeun e kuvendit Kremës Ruçi, i tha se vendi i opozitës është në parlament. Sipas tij, Shqipëria ende ka nevojë për dorën e shtrirë të qeverisë, ashtu edhe për kontributin parlamentar të opozitës. Ndërkohë në konferencën për shtyp, kryeparlamentari austriak nënvizoi mbështetjen për integrimin evropian të Shqipërisë. Europäische Union hat im Februar dieses Jahres die Balkanstrategie. Bashkimi Evropian ka bërë publike në shkurt strategjinë për Ballkanin, e cila është një strategji që mbështetet dhe fuqizon të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor në rrugën e antarësimit të tyre. Që për vitin 2014, Shqipëria gëzon statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Dhe ne të gjithë do të punojmë fort që në qershor të vitit 2019 të filloj puna për çeljen e negociatave. Nga ana e tij, kreu i kuvendit të Shqipërisë pasi vlerësoi ndihmën austriake, kërkoi mbështetjen për organizimin e samitit të procesit të Berlinit në vitin 2020 në Shqipëri. Dhe ka qenë një nga nxitësit kryesor dhe një nga kontribusit më të mëdhej, jo vetëm të Shqipërisë të veçantë, por të gjithë Ballkanit perëndimor për integrimin në Euroatlantik të tij, si dhe rritjen e rolit të Austrisë në kuadër të procesit të Berlinit. E në këtë kuadër, sigurisht që i kërkova kolegut gjithë mbështetjen e Austrisë për organizimin e samitit të procesit të Berlinit në vitin 2020 në Shqipëri. Gjatë takimit kryerët e dy parlamenteve diskutuan edhe për bashkëpunimin ndërparlamentar, konkretisht mbi programin për rritjen e kapaciteteve të administratës së kuvendit të Shqipërisë.